Me divertejt, jan aqsh të buta dhe të shishme. Javlen që të provohet kjo recet e bukve të mrekulueshme. Vazhdojmë tani me pregaditjen. Së pari, në enën, ku do formoj brumin, do shtoj 300 ml ujë, por uji duhet që të jetë i bakët. 10 gram maja buke instant të thotë pluhur. Nëse përdorni maja të freskët, do shtoni 20 gram. Një luk gjelle sheqer. Do përzijem dhe do e lëm për 2-3 minuta që maja të aktivizohet. 2-3 minuta është mjaftueshëm, tani vazhdojmë që të hedhim përbërësit e tjerë. Një luk gjelle vaj ulliri. Është mirë të hedhim vaj ulliri dhe e bën më të butë, por mund të shtoni edhe vaj të thjeshtë, nuk prish punë. Një luk e gjysë të kafes kryp. Dhe vazhdoj që ta shtoj miellin. Si që them, gjithmonë miellin pak nga pak dhe duke e kontrolluar. Në total do na duhen dikon 500 deri në 600 gram miell. Vazhdojmë tani me dorë të formojmë një brum të mirë dhe të butë. Brumi është mbledhur, do hedh miell vetëm me maja të gishtave. Pra duhet të kemi një brum të butë. Këto bukë janë pak më ndryshe. Janë bukë të vogla, turke. Pra mos e forconi brumin shumë. Të vazhdoj tani kështu, të ngjesh brumin për 2-3 minuta. Pra brumit duhet të jetë kështu, i butë dhe i lëmuar. Brumin e pregaditur dhe e mbuloj me një nylon foli dhe do e lë që të qëndroj në vend të nxeht për 30 minuta. Pastaj do vazhdojmë që ta pregatisim. Pas 30 minutave, brumi është gati. Vazhdojmë dhe punojmë. Në masën e punës, do hedh pak miell. Brumi është shumë i butë dhe ashtu duhet që të jetë, kështu e don recita. Do hedhim edhe pak miell. Brumin do e ndajmë një herë në gjysë. Pastaj në 4 pjesë. Pra kështu duhet të jetë brumi i ngjitur. Tani do hedh miell nga pak mbi secilën. Dhe do vazhdojmë që t'i ngjeshim kulaqt. Përsëri në vendin ku do punoj, do hedh miell. Do e marrim kulaqin e parë. Do e shtypim kështu me dorë lehtë. Dhe do vazhdojmë që ta çelim, por do punojmë vetëm me duar. Pasi përfundojmë me çeljen, vazhdojmë ta mbështjellim. Si që e mbështjelen, dhe e hollojnë kështu që qoshet të vinë më të holla. Kështu pra në këtë mënyrë. Njëherë pjesën e bukës dhe e rënditim në tepsin. Pashtojmë, pregadisim kështu të gjitha pjesët e bukës në të njëjtën mënyrë. Tani bukët e pregaditura do i lënë në tepsi që të pushojnë edhe 15 minuta tjera për para se t'i fusim për pjekje. Tani bukët janë gati për në furë, por së pari do vazhdoj që të bukët të bëj disa vija. Në furë të bukës, vija të bëhen me një zhilet të tilë të sprejt. Më t'i bëni edhe me thikë nëse keni dëshirë, por kështu vija do delë më precize dhe më e thellë. Nuk do e bëj në mesë, pak më në qosh. Do sigurohem që e kemi prerë mirë.
Tani dhona duhet pak ujë, dhe me ujë do vazhdoj që të gjitha pjesët e bukës t'i lyej përmbi. Tani me pak miell, kështu të i lyejm tër pjesët e bukëve përmbi. Tani në furtë nxehtë, 180 gradë, duke i pjekur bukët për 25 deri në 30 minuta, por gjithmonë duke i kontrolluar, sepse asnjë furrë nuk pjek në të njëjtën mënyrë. Bukët janë pjekur sa po i kam larguar nga fura. Do e le që të ftohen për 10 deri në 15 minuta, për para se t'i servoj. Tani që janë ftohur pak, një pjesë do e prej për t'ju demonstruar si duken nga brenda.